Ndërhyrja kirurgjikale në gjuhë si pasojë e kërputjes së ligamenteve ka rezultuar fatale për 16-vjeçaren nga Tirana, Blerta Pepa. Në moshë krejtësisht të re me ëndra të prera në mes, adoleshentja nuk ka mundur të përballojë këtë intervent për shkak të hipertemisë malinje, komplikacion të rëndësisht i radh genetik që evidentohet vetëm në rastin e njëktimit të anestezisë. Blerta mësonte në shkollën Andon Zako Çajupi dhe incidenti i saj ndodhi në orën e fizikulturës. Prindrit të shokuar nga kjo humbje tragjike kanë denoncuar në polici, duke fajsuar mjekët. Uniformat blu bën media në komunikim me tyre se pas ngjarjes, mjeku anestezist dhe fikë zhurda ka tentuar vetvrasjen, ndërsa familjarët e anestezistit japin një tjetër version të ngjarjes. Ata thonë se si pasojë të tronditjes, zhurda ka psuar infarkt. Por familia Pepa pretendon se vajza si është injektuar sasi më e madhe narkozës nga sa ishte nevojshme. Thanë që nuk ka probleme fare. Kjo gjë do dali me 100% me sukses, me 100% t'japim llafën që do dali mirë. Del mjeku, thot që çdo gjë ka dalë ok. Kur në atë moment shikoi lëvizjet e mjekve, infermierve, ik njëri me vrap, hajde tjetri, ik njëri me vrap, hajde tjetri. Kam shku ke dera e sallës, e kam kap derën e sallës, e kam shkëly, e kam hapur me forcë dhe jam futur brenda në sallë të operacionit. Kur në atë moment brenda shikoi vajzën duke i bërë pompa në gjoks. Aty më ka ik mendja fare për momentin. Ngjarja ka ndodhur në një spital privat në kryeqytet mes natën e së hënës. Gjithë stafi mjekësor që ka asistuar në ndërhyrje është marrë në pyetje në policinë e kryeqytetit për të sqaruar ngjarjen, ndërsa është sekuestruar edhe kartela mjekësore e pacientes. Në reagimin për mediat, spitali shpreh ngushëllim e familjes për ndarjen nga jeta të 16 vjeçares dhe sqaron arsyet e këtij komplikacioni. Sipas spitalit, bazuar në vlerësimet e ekspertëve anestezistë dhe reanimacionit, arritën në përfundimin se komplikacioni që çoi në humbjen e jetës së pacientes është hipertermia malinje. Ky komplikacion është i rradh dhe vjen si pasojë një defekti gjenetik dhe që është i pamundur të zbulohet me anë të ekzaminimeve standarde apo të posaçme të kryera përpara operacionit.